pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith thot, "Am duke sa i hadith direkt neve na drejtohet." E çka thot? Ju kanë dej dy punë, ju kanë dej dy punë. E para, dashuria për dynjon, edhe e dyta, dashuria për ignorancë, për padije. Edhe më duke se kje hadith të mama është për neve. Ju ka dej dashuria për dynjon, i dej mo, nuk shë kur të tjetër, pare, interes, pare, shpi, kërë, salamati, pushtet, pare, dynjon, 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 kur të tjetër. Gjithë shka banë, e shetë vlonë, e shetë grunë, e shetë familjen, e shetë gjithë shka shetë, vetëm kitë dynjot bujë. E para, ju dehë, kur dehë, interesi edhe dashuria vetë për të dynjot. Edhe dyta, thët dashuria për padije. Qa kjo dashuri për padije? Që nëse e zbërdejmë për në kohën e sotit, dashurie madhe, jo me shku në shkollë me mësu, jo me shku në fakultet me mësu, dashurie madhe me shku edhe me diplomu. Hisë mëson, 4 njëtë kur gjasë mëson, apo me rëndësia në fundën e diplomë këmonë, që kja me rëndësi, diplomën e këmonë, sa që puna me inë punë, dashurie madhe për diplomë, jo për dije. Dhe sot, në këtë konë, shekullë 21, në mesin tonë, vallaj, kulminacione kanë rritë gjahilat e diplomu. Ignorantët e diplomu. Dijes ka hiq, ama diplom ka. A, ki një me ditë, ki magistratë mund në sotë, njëri madha shti. Paramendor, i qëfar situatë a një ndë jo. Dhe për rëmbullapsej, në stasë gjatë shumë atëpë. Dhe rëmbullapsej me diqka, me një pyte që a kanë parashtru një diktatori. Dhe pastaj, shdo kujt për neve le ta analizoje gjendjen tonë, populatën tonë, pozitën tonë, a ku vërë pëse i në këtë qytatëna. Salazar ishte diktator i Portugalis, 15 vite i majti në diktaturë, 15 vjetë. Dhe mas 15 vjetëve, në formë paksa qesharake, një prej të pranishmëve e pyet Salazarin, thët të më tregoni, për 15 vite, si arritët të kulot një popullin e juve? Shvita, shumë drejt, pak si në shoka më gjeni me ashtë. Si arritët të kulot një popullin e juve? Busqeshi Salazarin. Tha me tre gjona, arrita, me tre gjona. E para, lëshova që populli jem të miret në punë e parë vetëm me muzikë. Muzikë. Knash në vlo spota sa dush, muzikë sa dush, vogninin vesh, telefonin vesh, 7 marci, 8 marci, jo me respektu nomen, jo, me shku mu knash atë në muzikë, ketë muzikë, i haroj ketë gajlet brenga, vetë muzikë, edhe vetë për qëllit, këngëtari i ri, spoti ma i ri, këngëtari i ri, spoti ma i ri, oho, punë e parë, merë në vesh me muzikë, muzikë shirë një gjonat, ku ka dhe vete, se rezikohet karikja ti nërë, me muzikë, e parë. E dita, tha lëshova që popull jem të miret, vetëm me mbramje gazmonë, me zabavë, letë knaqën, mledhë me një vetë, knaqën, veç mbramje gazmonë, ha, pi, ri, qesh, knaqën, nesër me dikun tjetër, sot një fest, nesër një fest, mas nesër një fest, knaqën vetëm me mbramje gazmonë, veç mos ankuj. E dita, edhe treta, lëshova që popull jem të miret me futbalë. Krashme futbal, disa atë nalu, në t'hike akshomi, jatësia futbal. Vetë me këshirë, se me lujtë prapja shajri, po edhe me lujtë s'ko. Me këshirë futbal, t'u këshirë, o, kada ka dahin edhe në haram. Nisë edhe sport ka pasaj. Shkruj talonë, merësh vetë me qatë punë. Kush do apë e kodi, kush e dha, tusën e dha ki, e humbe dhe këtë javone. Promashita, hajë se vend mas nesë, prap luja qeter, prap lujne, prap ma të ditë dhe prap me futbal. Edhe kret java, kret mui, kret viti, qëkon duko koncentru të futbali. Liga e Portugalis, Liga e Afrikës, ajo Liga qeter, kret e ki veç për cjeli, me qatë amërë. Salazari tha, së tre gjana i lishova në popu. Muzikën, mbramjet gazmore edhe futbalin, edhe i kulota. Inshallah sinë në apiqative që i kulotin. Lysë Allahun të zhëllar në rrugën e drejtë në vëzojtë.